Në një lëvizje të pazakont, Michelle Obama zuri vendin e të shoqit në fjalimin presidencial, duke e shfrytzuar momentin e përjafshëm të komunikimit me popullin, për të dënuar rëmbimin e 10 vajzave në Nigeri muajin që shkoi. Zonjat e para të Shteteve të Bashkuara përgjithsisht i qëndrojnë larg ndërhyrjeve në politikën e jashtme, por Michelle ka qenë një prej zërave më të fuqishëm në fushatën ndërkombëtare për lirimin e mbi 200 vajzave, të marra nga shkolla ku studionin, prej militantëve të grupimit rebel Boko Haram, emri të cilit në gjuhën vendase do të thotë edukimi perëndimor është i ndaluar. 53 nxënësa arritën të shpëtonin nga duart e pengmarrësve në 14 prill. Megjithatë, shumë të tjera mbetën të burgosurat e tyre. Rëmbimi masiv në Nigeri është pjesë e një fryme më të gjerë friksimi me të cilën përballen në mbar botën vajzat që kërkojnë të arsimohen. Ky nuk është një incident i izoluar, është pjesë e asaj çfarë shohim të ndodh për ditë në pjesë të ndryshme të globit, me vajzat që rrezikojnë deri dhe jetën për të ndjekur ambicjet e tyre. Këshilli i Sigurisë i Kombeve të Bashkuara ka shprehur edhe ai indignatën e thellë nga rëmbimi, e thotë se do ta diskutojë marrjen e masave ndaj Boko Haramit, që Amerika kërkon ta mbërthejë me sanksione. Një ekip i Pentagonit ka mbërritur në Nigeri për të ndihmuar përpjekjet e gjetjes së gjimnazisteve. Në çdo situatë me pengje, koha është faktor vendimtar, u shpreh dhënësi i Pentagonit John Kirby, dhe nuk ka diskutim që në këtë rast jemi në garë me të. Por pavarësisht ngutjes për gjetjen e minoreneve, Amerika nuk ka ndërmend të përdorë avionët e telekomanduar në operacionin e kërkimit, duke ia lënë këtë rol ushtrisë nigeriane.